Unë jam Avni Shlymoja, pej Prishtine i rom Pantin. A, po tezën e kënë të martu me në Pantin. Po. E, sa i përket qytetit Prishtina, Prishtina është një qytet i mirë, po pa lum, çdo qytet që s'ka lumin. Nuk është Bëne qytet. gati kangën ky qytet pa luma. Cila është kanga e e e e e Uh, është Po. Shaqirit. Mirë, faleminderit shumë. Prishtina, pra. Krop Kërë Shaqirit. një qytet që s'ka lum. Edhe sa i përket ajrit, ka dalë për mos u që ke rrugë me, me fluk edhe ti se s'po të më kur gjëmo. Po dhe një me qa po gutni ka dalë nëse në emision jena, po dhe. Që rrugë të Mitrovice. E, e deri në vërtet. Kaçanik, Po, po. Ajri nuk është i pastër. E vërtet ashtu mendoj. Faleminderit Po shumë. neve ku po jetojmë që shalla na pse zoti, po qysh ka thonë Perëndia. Apo, i- Veç i apo i bjen se mund qytetit. duhet me votu dikën. A Përparim Romën, Agim Aliun, Alban Hysen, Ardian Gjini. Jo vallo, Agim Aliun, se Agim Aliu Okej. me me.